Kjo rrugë rrëth 200 metrëshe, e cila lidhë rrugë dëshmorët e kombit dhe Tahir Sinani. Si duket është haruar nga se cili pushtet që deri më tani ka udhëhequr me ferizajn. Edhepse jo shumë e gjatë, gropat e krijuar aty po shkaktojnë dëme tek veturat që kalojnë andej pare. Të paktën kështuan kohen shoferët, të cilët e konsiderojnë turp mos asfaltimin e kësaj rruge në qendër të qytetit. Tash morë me thonë veç asë një investim për një 4-5 vjetë që shë nuk o bon rrugë. Veç shkatërim, katastrofë, mirë këta popull që janë të jetu këtë, me ka 200 euro rrugë, a me ndrej shkerën, a me bleta bleta për familje, a me qumë bëgë shpe. Morë është, tërë pa asë një investim që bo. Dhe me thonë një morë prej është të kur konë së këmë po halot që është të grupa më të mojë. Të grupa jenë shumë të mira, me konë me posë, shumë të mullo. Për ndryshë, kjo është katastrofë, nuk ka parking, as me pare, as pa pare, diçka tëm, shumë problem. Edhe veturat, edhe plunë, edhe gjithçka, absolutisht kjo nuk është në rregull. Përjetësim nga kryetori i ri, diçka më mirë, pas besoj se kjo është i njëjtë. Po mënej që duhet me shumë në herët e mirë shtrigosi, vallaj. Se shumë, edhe këto edhe në qytet gjithë ka rruga. Na bojmë senet krejt pagesat, senet shtetit që i kemë obligimet, po rruga kërpës për shtërgët. Shumë keqë. 4 atëra na i morën regjistrim kjerëv për rrugë, edhe kur gjë e gjithë zbojmë. Se qka pareshe komuna për këtë rrugë, televizioni tema tentoj të marrë një përgjigje nga zyrtarët komunal. Mirë pas njëri nga ta nuk u shprej gatë shumë të prononcohet para kamerës, me arsuetimin se nuk kanë njohuri. Ndërsa drejtori infrastrukturës ndodhet jashtë shtetit.